Mungesa e kuorumit si dhe mos paraqitja e përfaqësuesve të lartë disa ministrive kanë sjellë dështimin e vendimarrjes për disa projekt ligje në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Kreu i këtij komisioni Erjon Braçe shtyu dëgjesën e projekt ligjit mbi Huan për ndërtimin dhe rehabilitimin e hekurudhës Tiranë-Durrës-Rinas, për shkak se drafti nuk u paraqit nga titullarët e ministrive përkatëse, siç kërkon ligji, por nga drejtorët e rangjeve më të ulta. Kemi toleruar që në këtë komision të paraqiten minimumi i zëvendës ministrëve. Unë respektoj shumë prezencën tuaj, por më ndjeni po është jashtë rregullave të këtij komisioni. Kështu që kjo mbledhje nuk zhvillohet, dhe do ju lutesh shumë të njoftoni ministrat që nesër në orën 10 të jenë në komisionin e ekonomisë. Ndërkohë që me kritika dhe më të ashpra u shoqërua dështimi i shqyrtimit të dy projekt ligjeve të tjerë për statusin e ekspertit fiskal i propozuar nga LSI dhe disa ndryshime në ligjin e ishte për ndjekurve politik. Braçe kërkoi që deputetët propozues të LSI-s të ishin të pranishëm në shqyrtimin e ligjit për ekspertin fiskal, ndërkohë që ironizoi mungesën e votës së kësaj force për ligjin e të përndjekurve. Ftoi pjesën tjetër të komisionit që përket majorancës të vinë komision për të krijuar korumin, për të votuar atë projekt ligj që në vëmendjen time është i rëndësishëm. Dhe në rast se ata e kanë të zënë ditën e tyre, po ftoj këta të tjerë që rrinë në çadër. Gjatë seancës së sotme në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, ishin parashikuar të shqyrtoheshin 5 projekt ligje.